Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka thënë se draft statuti i asociacionit duhet të shkruhet me SBA-n. Asgjë pa amerikane nuk ndodh. Unë të nesërmen e kisha filluar këtë proces me mirësjellje, me kërkesë për ndihmë ekspertëve të SBA-s. S'është e vonshme, nuk është shkenca jo. Këta veç s'kan dashur, s'kan ditur ose s'kan guxuar se për një javë kryet ajo punë, theksoi Krasniqi. Ai shtoi se me këtë draft nuk pajtohet, me rezolut 1244 preambul dhe vetëm 12 rëndat po përmend se ka të lashe edhe tjera. Por rezoluta për mua e zbe dhe e rezikon sovranitetin e Kosovës dhe arbitrajë është absolutisht i papranueshëm. Këto të dyja besoj që do t'i arrinim, shtoi Krasniqi. Mendoj se është një draft i keq, i cili rezikon absolutisht jo vetëm në ditën e themelimit të asociacionit, por 6 muaj ose 5 vjet pas për të pasur një entitet i cili përveç autonomisë politike, rezikon edhe funksionimin e shtetit të Kosovës dhe është fatkeqësi pse ka ardhur deri këtu, sepse ky është një tekst i cili e ka prodhuar Albin Kurti me mosveprimin e tij. Potencoi ai. Krasniqi shtoi se Kurti ka vepruar vonë me rastin e manastirit të Deçanit. Sipas tij, nëse Kurti do të afronte draftin 2 vite më herët, do të ishte në rast më të favorshëm. Ai është zotuar se në 100 ditën e parë të qeverisjes së PDK-s do t'i bëhet resetim dialogut me Serbinë. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në një intervistë theksoi se nuk është thirrur në SPAK, megjithatë u shpreh se nuk e ka SPAK problem dhe në momentin që do të thirrë do të shkojë. Edi Rama po jep karrocës së vet dhe për sa kohë që nga zëvendës kryeministri, të disa ministra dhe disa kryetar bashkie dhe të shumë deputet kryeministri ka thënë të njëjtin diskurs kur thotë se kjo parti për sa kohë të jetë pjesë e kësaj skuadre dhe bën punë të mira, jep pjesë e suksesit kur ka nevojë të sqarosh diçka. Mos në angatron me një studio avokatie, se do të duhet ta sqarosh vet. Nëse ka një moment që ndihem krenar sot, është se pari zbulova se nuk të fal njëri suksesin, kur ti shikon se sa njerëz janë implikuar me zell, me 10 lajmet në minut, shumicat e fabrikuara. Unë nuk jam thirrur kur në SPAK, sa po të thirrëm do të shkoj. E shoh si institucion që e kemi votuar vet, prandaj që do të shkoj nëse më thërret. Sfida nuk është e SPAK, SPAK po bën punën e vet. Unë gjykoj dhe nga formimi akademik. Veliaj më të ishtoi se nga blerja kazaneve të plerave, të pllakat e varrit, të pemët, plehu, vaksinat për qend, kontejnerët dhe makinat për pastrimin, ndodhin 30 procedura në ditë. Njëriu politik nuk është fare pjesë e procedurës. Shkuam nga 3 kompani që ndërtonim në Tiranë në 900, më gjej një kompani në Tiranë që thotë unë përsekutohem, sepse jam me opozitën. Është bërë çdo gjë online. Në momentin që ke 20.000 kompani, një gjë është e sigurt, që ka kompeticion dhe ka garë. Këtu diskutohet, a duhet të bëjë kjo kompani punën e vet apo dikush tjetër? Le ta sqaroj gjykata këtë. Shqyrë jemi në debat sot, ku politikani nuk po i mbron fare dhe thot le të sqaroj gjykata. Duke menduar temperamentin tim të para 10 viteve, do ta bëja dhe unë si Grida do të thosha, po kjo shkolla 41 pse nuk është bërë? Por kur protestoja unë, nuk ishte bërë asnjë shkollë. Kjo është diferenca e madhe. Ne sot kritikohemi me stekën që kemi ngritur vet. Atëherë i thonim kryeministrit mirë se erdhe në Shqipëri, se viziton të Shqipërin her pas here, kurse sot kryeministri shkon flet në Dubai, kap edhe 100 milion për ndërtim dhe në darkë vjen prap në shtëpi. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj deklaroi se sulme ndaj tij dhe institucionit që drejton vijnë nga njerëz mediatik që kërkojnë gjëra të palishme. Duke folur, Veliaj nënvizoi se Tirana është një kantier ndërtimi ku është bërë një punë jashtëzakonshme. Kur kam bërë daljen e fundjavës, është një gjë që kam reflektuar unë. Pati një mbështetje të kryeministrit, në sensin që ky është një kantier i madh ndërtimesh, punësh, ku njerëzve u duhet thënë që për punë që janë bërë mirë duhet me u heq kapelen se janë bërë punë të jashtëzakonshme. Është kollaj të shkosh në TV dhe të licencosh disa njerëz në ditën që ju shket këmba, por nuk duhet harruar si u bë Astiri, bulevardi, si u pastrua liçeni, Unaza e Madhe, si u bën 40 shkolla, secila prej tyre është një mini betejë. Është më së ndershme të thuash 99 gjëra që këto çuna i kanë bërë, i kanë qarë dhe meritojnë respekt. Te kjo gjëja këtu ka një pikpyetje të madhe, që do të duhet të sqarojmë dhe që unë besoj që siç e ka bërë PS-ja dhe kryeministri këtë distancim për të thënë jo, ne nuk hedhim njerëj poshtë autobusit. Për 99 punë këtyre çunave, këtyre ministrave, deputetëve, u themi shumë faleminderit dhe bravo ju qoftë se keni bërë punë të mëdha, por ka një punë që meriton një pikpyetje, kjo meriton që të investigohet dhe ne nuk jemi në studio avokatie. Këto muhabetet janë për 1% të popullsisë, për portale që s'kan marrë leje ndërtimi. Velia shtoi se ky është një moment reflektimi edhe për bashkinë, por nënvizoi se duhet të ketë edhe një vetting në operatorët mediatik të cilët kërkojnë gjëra të palishme. Patjetër për mua është një moment reflektimi.
Patjetër reflektimi për bashkinë. Patjetër ne duhet të sigurohemi që jo 99% po 100% e gjërave të jenë të sakta, por është moment reflektimi edhe për një vetting në operatorët mediatik, të cilët edhe në pjesën më të madhe, po ta them në vetë të parë, kreu i bashkisë është dëshmitar si vi në zyrën e bashkisë dhe kërkojnë gjëra të palishme. 3 nga 300 drejtorët po hetohen, nuk janë dënuar, e shfrytëzojnë si një mundësi për të larë një borxh, por unë si kam borxh njeriu. Kreu i bashkisë u shpreh se institucioni që ai drejton i është nënshtruar një seri e ndryshimesh. Si rezultati administrimit të mënjëhershëm të inteligjencës policore që sigurohet në kuadër të planit operacional kombëtar të koduar sundimi i ligjit, përshtetasit që mbajtën armë pa leje, shërbimet e komisariatit të policisë Vaudes, kapën në flagrancë dhe arrestuan shtetasin me inicial SHS 36 vjeç, banuesh në Shkodër. 36 vjeçari është lokalizuar në fshat të ri dhe sapo ka parë shërbimet e policisë, ka tentuar të largohet. Ai është kapur dhe ndaluar menjëherë dhe me vete i është gjetur një armë zjarri pistolet me fishek në folet, të cilën e mbante pa leje. Ndërkaq materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprimet e mëtejshme dhe për zbardhjen më tej të kësaj ngjarje të ndodhur në Shkodër.